O jetë, o jetë, o jetë, o jetë, o jetë, po, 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 po. Ta ka zbukur i ftyrën, unë. Na ka pas zoti rrezkë. Mamma, ti vuoi latte, mamma, per favore, mamma, io ti vuoi cioccolata, mamma. Të maj palë syze të shpisi, vesh si djali për suadës. Ha doja. Ha. Ore se është e bo shaka, më e qetësoni. Shërdi, shërdi, të jarë ki voli. O vorri qysh. Princesha ime. A o dashuri mbete. Haj ta hëngë gojën. Qa tha që ke për 10 sekundë? Po bje marrë s'du. Pse si u përgjigje njerëzve thot një unë. Ka shumë paske gërthi, thot. Në më dhe që si e kam zbukuru shpirtin tem. Ara, mo, debile! Që si e kam zbukuru Qa ke zbukur pse je statisti se më ke zbukur? A ka qenë, a mëni men përpara si ka pas në live, e mërzit me e stresu me. Po, pirë. Si ishte kaq e qeshme. Po. Në ra, shiu. Kur ra shiu me sa është myllë, të vdek shumë bërë. E budalle. Do të vrasë zoti. Do ta hapi lavin, thotë unë ty do të vrasë. Ta faqet e mira i ka. Ali si e ka lëkurën sa të njohë me gara, ta është e njohë në në motër. Ne e ka po zoti rreskërë. Kam vujtën qia, mos gjithmonë kam pas thonë, ta kem, më kupton femrën më të vogël se vetja shumë vite. E shikuar kam princeshën e vogël. Ja ku e kam. Si mbretëresh e kam. O, O jetë, o jetë, o jetë. O jetë. Jeni si pa normale. Mamma. Ti vuoi latte, mamma. Io ti vuoi cioccolata. Kena fillu palestër, burrë e gru në motër. O kozak, fillo ti palestër në të shtëpisë, si e bo vëri leshin. Kena, jena kthy back fuqishëm palestër. Stil 69. 69, 67, 99, si ta dush dirë. Po idiot që është. Mamma, di po sei mamma? Io ti vuoi latte, per favore, mamma. Ne ka po zoti rrisk robt. E, pas ke ardhe? Pse s'ke qua bere pa sharop, dhe të bin me gjo. Unë e kam marru burgun e pa sharop, pres pa fajsi. Si e kua kjo kurva? Ik me gjithë na. Le ta tallim karin me ta. Tallim karin. S'tu me dalë me këtë. Me ka? Me këtë. Oj, Suad, oj, kurv TikTokut. Ina më Durrës. Më Durrës o lëk. Durra. Më Durrës, Durrës. Rap na ka po zoti rrisk shqia, rap që ka më besu alo, rap të botrat. Alo, së të më besu, rap të botrat, se jam ta bo që jetë luksi. Jo, prim zoti ma, rap të botrat, të falë ju, rap të shpizër, se mos më pa qenë ju. Kush e di ku karë do isha, të kësha përfundu me i burg tjetër. Ma ka bo zoti rrisk, rap të shpizër, si më rritan ditën princesha nga mrapa. Makinat si ti dush, qa do Range Rover, 63-sha, qa të doj e kari. Pare kena, fal jush jo prift zoti marë. Mos ta mojmë syshep të motrat. Se ka njerëz këshirëp. Se është bërë si grua keqe të shiki, besa të mësyshi. Si besa? Po morë me këta vari leshin, kush e di të kishin kërku ka jep Big Brother, çdo lloj veni. Rri. A shka e mos që ti shkujt lloj lloj vari leshe, lloj lloj Ku varikariste. të shkujt, re? To të dalë në takim lloj lloj robi. No, na ka po zoti risk. A na ka po zoti risk. Sa të shko kam buzë të bëra. Që ke alamet ylli, më pjeshke. Gjeni të qesh që ke qenë nga mashkull. Që ke keshe gjes, qa ka? A e ke gjes se ti je mashkull, duke si je mashkull. Ju së rrinë të qesh u se femna keshe tani me ramë syj. Më gjuj një dremë. Fol me njerëzit tani, bo muhabet. Mirë, më pafsh. Mirë për xhamin, dritaren, që është kjo dera? Mirë to, po, po. Jo se vjeta shi prap. Ua, erdhi zemra ime. Apo jo, erdhi. Nejse. Goca, mos i shkruani më. Mos i shkruani më. Mos i shkruani më se është i martuar. Kush gocë do i shkruaj këtij do i nxjerr te live unë. Telefoni kam bo dhuratë, shpirtit tem. Që që telefoni kam bo dhuratë. Dashurisë time. Keni pa ju njerëz. Që vetë, vogël, sa është edhe e vogël vetë gjugja. 165. Unë Që që telefoni kam bo dhuratë. Se ta le edhe kështu për live-in. Pap, e hap këtu. Sheve, tak, se ta ve edhe për live të rjetë amon. Mm. Ja kam bo dhuratë. Normal është shumë se kam torturu të nejtë mas mi. Ti e bëjnë gjë. Ta dini. Me që kemi pas sa bashkëpunime nga këto që bëjnë kështu reklama i gjëra dhe nuk e bëjnë gjë. Ajo, ajo s'është se ka na emër, je yll. Kush ka shajtë zemra? Jo, i, ajo daka e bo shpifur. Kush thot? Për vetullat, se po flas për operacione. Për... Atë marrë drejtja operacionet, jo ati. Ajo daka s'di me i bo, dashurime. Ku di ajo me i bo me? Hajde çuna her tresh. Thank you London. Gjuni çuna gjuni. Na përse jemi të bo muhabet tash, përse më gjona. Ah. Daka nuk di, ka bo një Ku jeni ore, na ka bo zoti risk. Ne ka bo një shoqe ime aty dhe i sa Ah. shpifi ka bo. Unë do i bëj atë- unë do i bëj këtë të një vend që nuk është i njohur, nuk është kështu, nuk bën reklamime gjëra. Me kështu të famshëm, me kështu. Që na bishim që ki zemrës tane. Ku e lash? Në byth. Te bytha jote. Ne te bytha ime jo. Te bytha jote e lash. Fajt me nguj. Që të fuzër, budalla? Gresa thot për gjuna kullore. Gjuje se lek jon. Gjune ka i harsha lek ani, knaqun me këte këtu. Që budalla. Shqiptare sabi? Mm. Mallkoj e pak, unë kështu këndat. O Gresa inshallah nuk vjen në Shqipëri ngec se s'ta bos gjithë jetën. Edhe ku e la, e thash. Tashim ta këshim pilaf në Istanbul. Jo, Star Studio ka bo teze ime, 400.000 lekë i ka bo vetulla. Na. E di si e ka bo, për zotin, i, as një muj s'ka që i ka bërë vetullat, i ka dalë jeshile dhe ka, i ka bo skandal, për zotin. Unë për vetën time do i bëj me një vend kështu, ku s'ka reklame gjona. Qa? Ta jepun qëm qakizin tim ngoj tatë. Jo, ndej! Ti më jep qëm qakizin tatë ngoj Jo. time. Pse ke maraka? Pro Foxy, po jo, ku, kjo si bë vetët kështu, o, unë po flas për microblending e kështu tatuazhe Thank gjona. you London. Jo, më është pro Foxy qa, si bë kështu e? Unë do e bëj me një vend që s'është kështu s'bë reklamime, s'ka vipa e gjona, është vend kështu Sa tamam. është budalla që rëpte motet, nuk është e djallë zume. Rëpte motet kishte shku dje jo e palestrës, hajde këtu, bëm marketingun që janë të senet reklamat. Kritiku. Edhe i ke fala sot i palestrën, e 30.000 lekë mujnë pa palestra, kjo direkt i shkujt, i shkujt po. Po si shkujt Hajde budalla, hajde. Bjerë po, Vjosa. bje 500.000 lekë mujt, vin te palestra. Budalla burra, budalla. Goca, unë e kam gjetur, se unë s'kam vetë, se unë ka që jam bjonde vetë, e kam kështu kallavit me qik, po do e tregoj unë kur t'i bëj, pasi t'i bëj, do e tregoj si kam vetët pa i bërë, edhe pasi t'i bëj, sa e i bëm bukur, do e bëj me lek, domethënë, po, është një, është vend kështu që s'mba reklamime ajo, po e bëm bukur, me çe pash. Na plasi bytha. Ore, po se po flas me këto këtu Po drejt. qa me këto se janë meshkuj e ti me këta këto? Meshkuj, meshkuj janë ka 500 veta. Po mirë pra të forti aty Po ka. mirë, meshkuj ka më shumë qef se gocat. Në jo. Si ka emrin? Jesh i bythës. E, A, Amela. I bë të bukur për zotin, ja do e shihni ju kur t'i bëj unë. Na plasi bytha. O vllava, si botë por kjo është s'mund mas mie, por garan dashuri fuqishëm. Si largohet dot nga jeta ime nënë motër, do të më ikun jashtë shtetit si të Shko largohet. jo. largohu. Aha. Do të më ikë jashtë shtetit se për ndryshe si largohet. A më fje, dhe më gjyt një tre më fje. Jam i amël nënë motër. Po po, le, o, o, po, po, po. Derisa më doj Shqipëri llogarit e mos do më do këti. Na ka po zoti risk. Na shpifa për zotin. Byt dreq. Ka kalu në depresion në motrën Anglezja, do të si miku në dora. I ka serë të motë të ke i lloj erë parfumi më kapi kryet. Ke, ke lloj parfumi thot më kapi kryt. Ej, unë ka jugu, ke ka veriu, ke ja bo kryt. Unë i them koka, as në erë në vesh. Ke i lloj parfumi në kapi kryt. Vetët e kam bërë me gel Got2b 2, Got2b, Got2b, edhe me laps që Flormar 405. Unë s'kam veta se unë, shifni se më ka dalë pak rrënja. Unë un, ngjyrën time, a kupto vet jam bjonde, jo tamam bjonde e bardhë, po jam bjonde, domethënë, hy tek bjonde, ngjyrën time. Edhe po të shifni vetat e mia pa lyer, unë jam qeros ka vetullat. Për dhe do t'i bëj vetullat, po inshallah më kapin për mirë. E kam me dy mendje, po që të bëjmë tash? Që parfumi të përdor? Është një Barrios. Si rushje, ua, rrofshë zemra, është shumë e mirë. Ja pra kështu ka nevojë robi. Bëj pak, s'ku di unë me boshë. Po në shkollë nuk vete, Klea dhe dritë. Nëse bukur. Në shkollë nuk, sa i mirë që je, thank you. Në shkollë nuk vete, po kam një salon, jam make-up artiste, do më thënë. Mbarova është një uh, gjimnazin edhe në vjeçar jam 19 vjeçe. Mbarova gjimnazin në vjeçaren edhe pastaj u futa me një kurs make-upi. Do që se mamin e kam ma parukiere. Do s'do, kupto, do ndjekësh profesionin që ka mami. Edhe mbarova kursin e make-upit tek New Generation Albania që është shumë lart New Generation. Pastaj fillova punë si make-up artist tek Vision Plusi, në televizion, domethënë dhe tek RTSH-ja. Tani nuk më la mami me vazhdu ndej puna, kuptohen, me punu të tjerë edhe u futa tek salloni im. Thjesht aty vaja sa për pak eksperiencë, kuptohen kaq. Kësi po floka, kush mi, nuk mi me përsi për njëri person ka me me qeros. Ka me me qeros me bo flok në gjyrë tjetër. A pjerë shumë fare. Ua, e, mos bëni më bërë shumë vetë për lidhje. Po është, është aty nejt aty me, me dajat. Se shkoni bashkë. Që salloni moj të gjithë ditën rrugë. Që lidhje ka? Unë kam mamin të salloni. Unë në të salloni punojmë me orar, nuk punojmë Si punë budallajt. Ne kemi me orar, në qoftë se kam punë, kupto, hiki, që lidhje ka. A kjo rri mami, që rri gjithë ditën rri mami, unë hiki veç kur kam një orar, për shumë për make-up. Se flok thonjë të bën mami, po mos të mami të kupto, i bëj dhe unë, i bëj dhe unë thonjë dhe flok. Të bo hunën, jo. Konsumu me jepër më shumë mut, mash mutën, se kush merret me mut këtë nderin. A është mami dakord për faje. Po dakord është se është më rëbi mirë, më që lidhje ka. Ai edhe pse s'ka, kupto, edhe pse s'ka kushte prap më ka plotësu gjatë, në që e vlerësoj shumë për këtë, me thënë drejtën. Që ishte kjo? Pse nuk e... Po jo, zemër që bjonde. A mendon afatgjat të lidhjem? Po, gjithmonë afatgjat kam qenë. O zot, një gosti ti më ma qoftë zotë rruga, më ma është mutin bysë. Kishë që nisi puna ime ti hy hy. Sa vjeç po faj, 30. Unë jam 19, i bërë në tetor. I cili vetullat, vetullat e mia janë bo, skandal ishe. Me zi pres që t'i boj që të shpëtoj pastaj. Kur të shkosh të jetë, do dukesh që gjithë mba mend fjalën time. Inter Milanos. Pse, um, ke rujt mu? Më vajzë mos të bëj naive si që duke baby. Po me, mu me Grecën s'kam pas gjë, me Grecën kena qenë thjesht për live, që lidhje ka? Lori Nail thot, ti në me dukesh të 35. Po më mi gocë se s'do rrihem me, me e lon veten si zhurë, se më së majta veten të 19 vjeçe. Ku ta maj, ku të plake më, ku di e më, ku di ta jam gjallë unë. 20 vjeçe, 25. Si jetë si dihet kështu që unë e maj jetën në zemra se. Unë jetoj për veten, nuk jetoj për tjerë, të kuptoj. E maj veten time, sa jena me kohë me dur, se jetës nuk e dihet, të kuptoj. Kështu që unë jetoj për veten, nuk jetoj as se çfarë thu ti se dukesh je në me dukesh 35, s'më intereson fare, kuptosh mendimi jot, mund mund bësh komente pa fund. Unë mbaj veten sa jam me kohë me dur, prapë se jetës nuk i dihet, e kuptoj. Kur ka mundësi pse mos me majt veten? Mos kisha mundësi, s'do e maja, s'ka në në gjë, kupto. Pa lidhje. Ka mundësi e maj veten, zemër. Nuk do rri unë si, si zhulse. Du, më, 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 du që ka. Ti që s'ke mundësi, mos e maj veten. Pa lidhje, pa lidhje, për zotin. Nëse më intereson, për zotin. Kështu që jeta jetohet për vete, nuk jetohet për tjerët. Qoftë më i miri të jesh e kupto, rob të të ta qe një gjo me të shajt, e kupto. Rob sot janë duke shajt dhe zotin, jo ma mu, apo tjetrin e tjetrin. A është dakord më mirë për të Po. O, të telefon. Ha? Karo? Po daj, po t'i bino daj. E të gjero anonim. Nuk është anonim. E ka vendos krijemi. No name, no name, se thash anonim. Oh, diqe. Ashtu të ra no name, thot. Oh, diqe. Ja më njerëz, ju rujt zoti, ta mbyllim i pak se të më kanë marrë në telefon. Fol pak me zotin, thot. Tha do të çeke zoti më ka thënë, do ta hapi lafin, të keshë të vërtet. E me rob shtëpi disa ditë zu më marr plak. Më fol ku jam ti më me mor meni me më rrëzu rob. Rob të shtëpisë. Një alfabet me tre klasë, që për për t'ja shi pak modën shi sekond. Për t'ja shi pak modën se pas ka fiksim ja shi më duket. Një alfabet.